Dytë të vdekur dhe pes të plagosur është bilanci i 72 orve të fundit në qarkun e korqës. Shpecia e lartë ka qenë shkaktari kryesor i fataliteteve, për më shumë do të lidhemi me gazetarin Gjensil Shkëmbi, cili do të raportoj pikërisht nga qyteti i korqës. Rukë të përgjakura, apo jo Gjensil? Absolutisht që janë rrugë të përgjakura, në fakt janë tre të vdekur e pest plagosur për gjatë një jave, pasi pikrisht në vëndin ku ka ndodhur aksident për para një jave. Kanë ndruar rjetë Nazif zif sulolari, është pikrisht zona që ndodhet të mbrapa me jashtu se shmuta shikni, është një nga njëllat më të zezat të qarkut Korçës, është pikrisht rruga nacionale korqë pogradec ajo në fakt e cila ka prodhuar aksidente gjatë përgjatë një jave, por jo vetëm. Nazif Sulolari ka qenë duke kaluar me biciklet nga mali që duke ardhur drejtë shatit ku a i banonte, e ndë fakt ekspertiza nuk ka dalë në konkluzionin se ka qenë humbja i kontrolit të bicikletës apo qoftë të rrituesit të mjetit, por gjithës e si fatke i si ishtë Nazif Sulolari sot të shtivdekur, u evidentuan fakt nga kjo aksident se rrugë dytësore janë ende problema, ende asë një rrugë dytësore nuk funksionon në rrugë nacionale korç, po gradetës dytë të vdekur në rrugë nacionale cila lidhë korqën me pustecin. Për para uh, tre ditës, një, një, një mjetë bujqësor zetor është goditur nga një mjetë motorik dyrotak, aty ku ka ndëruar jetë riu Arjan Gjuti, ndërko që ka ndëruar jetë fatkejsisht edhe ati Gje Kula e cila ka qënë në hipur në rimorkion e mjetit bujqësor uh, zetor. Uh, po ashtu, në këta aksident është evidentuar në fakt se mjetet bujqësore e vazhdojnë enda uh, të jenë uh, pa munges dokumentacioni, po ashtu, uh, drejtuesit e këtyre mjetëve buqësor janë enda, Mm -hmm. pa leje drejtimi. Fatke në fakt e, i biri i viktimës, a DJ është të arestuar, përpikërisht për ato të cilat unë i si për përmënda, ndërko që dy të vdekur kemi patur në ata aksident ditën e djeshme, 500 meter larkë vëndit ku ndodhe momentalisht një fogon sprinter është përplasur një, me një mjet të, të, të vogël makinë Volkswagen Polo, aty ku ka patur tret plagosur, fatë mirësisht nuk ka patur asë një viktime, edhepse në fakt dy të plagosur kanë qënë minoren, kanë qënë fëmi, kanë qënë në fakt një qift bashkë shortësh bashkë me dy fëmi të tyre, drejtu e si mjetit të vogël Volkswagen Polo, i ciri për shkak të mungesës së fushpamis ka bërë një parakalim të gabuar, ka goditur kokë më kokë një mjetë fugon në sprinter, aty ku në fakt ka patur tre të plagosur. Po ashtu për para dy ditësh në fshatin Voskop, një rrugë e cila në në fakt të qëjetin e korshës me fshatin turistik të Voskopojës, në fshatin e mposhtëm të Voskopit, ka patur në fakt edhe një tjetër aksident ku një, një mjetë një karotës në fakt dore është goditur nga një automit, edhe këtu në fakt është evidentuar mungesa e sinjalistikës, por edhe mungesi mungesa në fakt e, mm -hmm. e lethemi e kujdesit të kalimtarve, është një rrugë në fakt e cila jam shatra të mbi populluar, absolutisht jam shatra dhe rrugë të cilat janë në zonat të banuara, drejtuesit e automjeteve nuk bëjnë kujdes, banorët në fakt unë kam patur mundësi që për para pak minuta ashe dhe në fshatin momentalisht këndodhe në fshatin Sovjan të bashkis mali që të këmë kontakte me disa prejtyre banorëve uh -huh. të cilët në fakt janë shprehur se problemi mm -hmm. në fakt eksiston nga dy anët, qoftë nga, nga kalimtarët, por qoftë edhe nga shpejtësia dhe të zvetë mjetërë. Tura me dhe që përsem gjënsil që të mos ketë më situatat të tilat faktën në këto akse ku ti përmëndej që kanë qenë shpesh problematike dhe madje kanë sjele dhe humbje në jetës e disa personave. Të falenderoj për gjitha detajet nga qyteti i korqës.